Rudina Hajdari bën reagimin që nuk pritej për ministren. Deputeti e pavarur Rudina Hajdari ka dalë në krah e Dilda Gjonit pas publikimit të faturave që tregonin udhëtimet e saj të luksit. Në një reagim në rrjetet sociale, Hajdari shkruan se Gjonaj po sulmohet se është grua dhe shton se akuzat për të janë të rëndomta. Ajo mëtej shton se akuzat janë kurdisur nga njerëz që nuk kanë tagrin të bëjnë moral dhe thjesht gjejnë alibi dhe të hedhin baltë me ministren. Hajdari shkruan: "Ndonë se Tilda Gjonaj është pjesë e mazhorancës, nuk më duket normale të sulmohet një grua politikane mbi baza të rëndomta, që nuk kanë lidhje me profesionin e saj. Njerëz që kurdisin gjëra kaq banale, nuk e kanë as tagrin të bëjnë moral, thjesht gjejnë alibi për të hedhur baltë."